Mbrëm rrethorës 19:30 minuta, pjesëtarët e policisë të Tetovës, njësia antidrog, ka arrestuar 35 vjeçarin me inicialet BL nga Tetova. Sipas informacioneve të Ministrisë së Punëve të Brendshme, gjatë bastisjes në shtëpinë e tij të kryer me urdhër të gjykatës, është gjetur dhe konfiskuar marijuan. Ai është dërguar në stacionin policor në Tetov dhe pas dokumentimit të plotë rastit, do të, të ketë edhe padi adekuate.